më e madhe. Më e madhe. O, puna nuk Te Ballkani O, puna nuk ardhë me pas goj, me pas Ismail Gjeci. O, let. Ismail Gjeci. Ku i dhonë pare njerëz, me pas goj, ai mytë të kajt. Edhe barku i kup, me pas pare bark. Pa e me farë shkoj, më diskutim kë burë barku të i kup. Po le mos bëj gore se pare, pare po le, mos pare. Po te Ballkani ka pagu. Ballkani ka pagu 200 euro, ka pagu 200 euro klauzulë për me marrë një lojtar për kampionatin e Po do me Shqipërisë. thonë që ka qëllue, më mi thonë 300.000 po s'ja qëllon. So i barkun dhe. Nuk më është, ai po, po, ka marrë Zybën e ka prodhu Emërllahun edhe kon tjetër. S'munesh. Arbër Hoxhën e ka i ka. Unë mendoj që e ka shfrytëzu momentin. Naim, unë mendoj që Ballkani ka gabu veç te një pikë që disa lojtarë i kalon që mendoj që një shifër 100.000 200.000 euro është e ulët për me lon me ik një futbollist. E këtu ka vepru Drita mirë, se Drita i ka pasur ofertë në tavolinë për lojtarë, nuk i ka lejuar, për ata bëhet kampion. Edhe pse e mendoj kompenzon këto qatë që ti një rund nëse e ka lënë në Evropë është 250 deri në 300.000 euro. Pse me lon një futbollist për atë shifër me shku se ti atë futbollist nuk po ki shans me zavendësu. Për shembull, unë mendoj që ka pas luksin me majtë edhe Thashin, me majtë edhe Gripshin, sepse ka pas buxhet, nëse ai braziliani që ka ardhur tash i merr 8000, 9000, 10000 euro, nëse Gripshi kish me pas atë kontratë, nuk ish largu prej Ballkanit. Kështu që disa futbollist janë pazavendësueshëm e ti ke pas mundësi financiare për me i majt, e kjo e ka prish balancën te grupi. Se ti nëse për një periudhë 3 vjet largohen 10 futbollist, është shumë vështirë me i zavendësu ata futbollist. Drita, e tha dhe Faruku, njëjtë ka pas oferta edhe për Brojën, edhe për Dabishën, edhe për futbollista tjerë, po nuk i ka lënë me shku, për shkak se e ka di që është shumë vështirë me zavendësu edhe për ata Drita, për që e ka rujt grupin, sot është në këto pozicione. Mendoj që kjo renditje që është, Ballkani ka bu mirë për shkak edhe që e kanë shumë Muharremin edhe atë Salihën, po besoj edhe që ajo ju ka rënë pak ngry si Prishtina Blesën. Kanë qenë futbollista i kanë shumë janar edhe që ajo ja u ka prish pak. Tabela është mendoj unë merite edhe punëve që i kanë nalë nëpër zyre ekipet, nëpër pjesën organizative. Sepse nuk është rastisht kurrgjë në futboll. Ne e dim që Dukagjini për shembull ka pas një buxhet pe më të vogël në Superligë bashkë me Ferizajn, edhe ka ndolë jashtë pritshmërive. Në për këtë studio do të diskutu që Dukagjini s'diskutohet ka me ra prej ligë. Dukagjini Nikli dhe Ferizajn barash. Edhe Ferizajn, tash po del jashtë këtë pritshmërive, domethënë, Suareka thëshin ka me lujt në Evropë, domethënë po ndryshon gjithçka. Po kjo është si merit e punëve që i kanë nëpër çka punojnë nëpër zyret klubet, qysh i zhvillojnë politikat, edhe kanë marrë edhe pikë në këtë kampionat. Ama edhe puna e Ballkanit, unë mendoj trajnera, si Smetit, si Arsimit, absolutisht. Se na nuk.